Kjo është ngjarja sportive ndër më madhështore të futbollit shqiptar. Është emocioni i veçantë i një dueli të jashtëzakonshëm. Është derbi i pazakontë i yjeve kuqezi që po mahnisin një kontinent të tërë. Sakrifica. Dedikimi. Pasioni i 11 luftëtarëve të De Biazi. Përballë armatës helvete të Hitzfeld me të vetmin qëllim, përmbushjen e objektivit final. Live dhe ekskluzivisht në Supersport për trevat mbarëshqiptare. Shqipëri, Kosovë, Maqedoni e kudo ndodhen. Vjen sfida unikale kualifikuese drejt Botërorit 2014. Zvicër, Shqipëri, e martë, 11 shtator prej orës 20.